Për të dytin vit është zhvilluar kampionati i debatit me studentëve të Universitetit të Shkodrës Luiq Gurakuqi. Në përmjet këti kampionati, synohej promovimi dhe nxitje debatit konstruktiv, ndërkohë profesor Artan Fuga, një ndër pjestarët e jurisë së përzjedhur për të vlerësuar 7 temat pjesmarse në këtë kampionat, shprehet i surprizuar dhe mjaft i kënaqur nga niveli i debatit. Po, unë erdha me kënaqësi për të qenë midis studentëve të në Shkodër, konstatoj që një përgatitje shumë serioze, një punë paraprake për të zotruar çështjen, për zotruar tematikën me referenca të pasura, me logjik, me një kulturë dhe etik dhe jam vërtet i surprizuar, vërtet shumë i kënaqur nga pjesëmarrja në këtë aktivitet, në këtë konkurs debati. Nga ana tjetër, organizatorja Vjollca Cumraku tregon rrisitë e kampionatit të këtij viti, i cili synon të kthehet në një traditë për Universitetin e Shkodrës. Ky kampionat debati po zhvillohet për të dytin vit radhazi me disa ndryshime dhe me disa rrisi këtë vit. Synimi kryesor i joni të paktën si organizatorës që ta kthejmë në një traditë për Universitetin e Shkodrës, pasi për hir të vërtetës i ka munguar diçka e tillë. Për zgjedhja e po flasim pikërisht çaj takon rrisis, është mënyra se si është bërë përzgjedhja e studentëve që kanë ndihmuar pedagogët, të cilët kanë kontribuar me trajnimin e tyre, pra disa seanca trajnuese me konkurrentët po i quajmë. Diskutohen disa tema, pra debati është mbi disa tema të ndryshme. Kjo për arsyen që të ndajmë paka shumë edhe mënyrën argumentimit për fushat të ndryshme. Synimi jonë është, duke marrë edhe tek ajo çfarë jemi nisur për ta organizuar, është që paka shumë të njohim me kulturën e debatit, jo vetëm debatuesi që ishin pjesëmarrës, por edhe audienca. 7 tema që u debatuan në këtë kampionat përfshinin çështje aktuale dhe mjaft të prekshme për shoqërinë. Ndërkohë, ky kampionat debati u organizuan nga një grup studentësh në bashkëpunim me Fakultetin e Shkencave Shoqërore dhe të mbështetur nga Shoqata Kulturore Ardhmëria.